Ваши возьми сюсиди. Мерси гета. Po, pësa u tova për Düsseldorfit, tash erdha në Prishtinë, dhe jam shumë e lumtur se jam tash në Prishtinë, më ka marrë malli për vendin tëmë. Dhe si po e shënjë vetë, ku marrë për Mr. Rexin, e kam një surprizë me ta, e keni një reklam shumë të bukur, dhe ku marrë dhe në kas tash në mëngjes këtu. Mirë e kalova ditën, pak pa gjumë, jam zgjuar sa të shumë herët në mëngjes. Kom pas dje një photoshooting për një firmë italiane, Carlo Pulucci, dhe isha tërë ditën atje me shooting. E tani nuk umro shumë me flejt, jam zgju herët. Qështu, tani, si fluturimi si i ka ato, jo turbulenca, qështu shkoj me në gjesi. Okej, mos të tënë që a ki plan? Kam plan, si peshini edhe vetë, kam e shku ma dejtë në Mr. Rexi, e kemi sot një photoshooting shumë të veçantë, dhe para se të shkoj atje të fotografi, ose pret ju të regoj njerë pak se si duket fustoni, gjyra e kuqe, që më pëlqen shumë, gjyra e dashnis, edhe kam i shku njerë për para të kacjesi, ma mu regullu pak, për shotin, që i kaj shotin një ato gjonat e veta. E dita një të taj qonë për shumë në bo, për qanë bora, më të kërë njështë i kanë qonë të të mboja, si nga femët se marën gjithë qka me veti. E vrej se qonë të gjithë e ronë, shumë e punë dhëmë, shpina e tash mas i uftova dhe kesh pa gjumë, e shajtë një qonë pak ma të vogë e mora me veti. A më në shpinaj, ekspertë të pak sa kanta? Gaj, ma me më zmi këshyr që ka konë qonë të femënave. Po, pret vetëm pak, po shumë e vogë. Këto pasaportin, si që më dhe s'ka zonë pasaportin këto mërë, nëse tiketa që po mërë sot, këto kartat e bankës, Lea Kirit, këto vreje që jam studente, gjithë mëne kam në vetë një dadës, një kemik që më ka pi momi, e më gjithë ofër vetit. Një gjëllpon mërthyse, mami gjithë më thotë me mojtë me vetës, si dhja ta prishet me i fustana diqka, me pas. Tani një lajnerët në busë, se patos më iqë. E pas në hongër një orbit. Tani plot zingjira, zingjira kam plot, mi blenë motra dhe mami shumë. E i vënoj për diqysh sot, si pas në vënu, pas në arru këpë në qu sot shumë për gjumëshëm. Edhe një unosë dhe këto se pas në vënu, edhe parët. Qëto më kryesu, në qonë, qëto për këto ka vend, do është se e vuglës qonë ta, e po, qëto ishen. A dhe, si krejt femnat, një gumë për t'kjokë, qëto ishen krejt. Bërë pas ka për mbojë qënëta, e vukët, po. Pas ka për mbërë një. Shife tash, kjo pjesa ka mu vënu para, to e kje dhe pjesën e gjokësit, që i pështë. Po, pjesa para e hapon, edhe këtu me rabeli ma i theksun, kjo i shko nanën e parme, edhe këtu e ki pjesën brapa, që duhet mi u përshtatën, me kitë pjesën këtu. Dhe me ta me kitë pjesën, edhe kjo këtu.
Tash me këtë pjesë nuk kuptu. Vazhdoj me këtë premjën këtu. Vazhdoj me këtë pjesë atjetë. Elmedina, a është që shka gati? Po. Ok. I couldn't find me anywhere. A është modelja gati? Okej, okay, tash po nisëm. Ej, ku jemë dhe ti? Ej, ku jemë dhe? Këtë të gjithë me në liber. Bërë për të gjithë. Ja, zëndri, mi vajtë më për di. Ja, zupa, më dhëtë më këtu. Një, një shvajtë të fyrë. Na, ja, amë vatë. Ne, ne, një shvajtë të dërgjë. Vendë në rishti gës dojtë, u të pekthej në Shqipë, ma mirë. Hajde, ma mirë Shqipë. Ma mirë Shqipë. Që shka në vetë? Kretë, ma si janë nisëm me Shvica dojtë, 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 që shokolada o Deutschland. Vielen Dank. Germany, Deutschland. Pa, dhe qëtë këshërëm, dhe të gazaj, qëtë këllëni, që qëtë jemë që kur vjenë në rëndë tjetë në Gjermani. E tash sa vjetë kjo ka me shku qëkullara që bilim e sta ahes të rujë. A vesh ku ti e me rujtë? Ku ti e më shme rujtë, në stani një. O, shumë, shumë vajtë më njëri. Ama, s'kisha preferu tash për vera, dhe në ongë shumë qëkolatë. Më miruje për dimën, që të në po, mas njëti. E ndze, a? A, e ndze në qëkolatën ti, dhe pas kë stilin ndryshe. E shkrije. A, një ali mirë, s'ka dhe. Po, a, mirë, që jam rëgullu, të ka cëtë, si e ma. O, shka do dhe? Da, mirë. Kur gjahit? Hej, shumë që që gjahit, i këna më bëtë të ta shumë dukat. Po, bre, ma më menë zë diqka. Këna me bo shooting, shumë që shumë duke, që e di që të përqa në kuqja. Ma, ku. E, look at this one. Very stylish. Këda? Këse këtu uve që këna më bëtë kështu. Për e bukësh. A mba në po më mbakë. Mba. Jo, 30 sekot është zakonisht e ka. Êshtë dhe shta... Kina mi provuem. Thanks shumë që kjarë. E unë ty, e di që këmë këtë sonë ka prahë për alë. Po. Nuk po të hukëm shumë kohë. Jo, pak si shpejt. E bojna shpejt e shpejt. Që a kena me... Me bo, për bojna që të kuqin të pare, okay. Edhe për bojna ta me tjera, dhja në ndje me nëndimë, edhe po vazhdojnë në të gjithë. Hajde. I try to climb into your skin. I try to locate the peace. Po, çdo debele, ma po m'pëlqen kapja kakiona këto, okay? Qa që është ta? Që këfë stani të tekë për bukë për stani për tre? Shumë! Dhe mu shumë për në përqenë në gjyra! A, për që ka shumë? Shumë! Bravo, që është ta? Drejt, të kjo që ta? Okej, perfekt! Go, go, go! Find your heart. Find your Përshëndetje, mirë super, nuk u konë absolut e lëshme, u konë punë shumë e mrekulleshme që vidi në kalusa. Po, sa di unë për kujdesin për grimin e Norës, u konë punë shumë e thjesht më marën, të pas parasisht e Nora është një modele shumë e bukër, edhe dhja të fyrë si patit për të mira, kështë që u konë shumë e thjesht më marën në ta. I ran through all your veins, I saw all of your visions, I found all of you, babe. But I couldn't find me anywhere. Që të që të pak më po? Që të në me bel që e pak? Ma në në të ndohë. Vë që për që që shto për? Ma në shto me beshtë. Shumë beshtë. Ti e këmë beshtë. Për cilë e këmë, që që kja është my favorite? Që të në të e përë e mësh. Që kja gjithë që shdo të nësë? Shumë shumë e mësh.
Sa dhe, aaa, kjo I ku që te... Hej, sa shumë pas... Hej, tipper nice, I love this one. This is epic, actually. Oh my gosh. Perfect. Jo, që të dhe joj? Nej, nej, që të dhe joj fitë.